nga qeveria në radhë parë kërkojmë një angazhim të përgjegjshëm, jo si deri tani. Kërkojmë që të marrë vendim të qartë për shpërndarjen falas të kartave të identitetit dhe njëkohësisht kërkojmë edhe për të gjetur mënyra tjera që ofshin këto edhe përmes një logjistike të lëvizshme që të lehtësojë mundësinë e aplikimit dhe të shpërndarjes së kartave të identitetit. Ne besojmë se në rast se ekziston vullneti nga gjithë palët, padyshim që zgjedhjet e qeshorit mund të arrijnë standardet që meriton një vend për të qenë anëtar i NATO-s.